Faleminderit, lutem. Radhë thoni dhe tregom një pak si ka qenë paraditja sot, si shkoj dita deri në momentin që jemi momentalisht. Paraditja ka qenë sikur se shumica ditëve tjera me dinamikë shumë të madhe të punës. Dinamika e punëve posaçërisht në pjesën e dhjetorit e ka dhënë intensitet shtesë. Pavarësisht që unë nuk pushoj edhe gjatë ditëve të weekendit, por sidoqoftë të jetë në aspektin e administrativ të menaxhimit të institucionit që drejtoj, ka një dinamik të shtuar për shkak se jemi në finalizim të vitit fiskal. Edhe planifikojmë që t'i ekzekutojmë shumicën dërmuese të pagesave të obligimeve kontraktuale gjatë vitit. Zakonisht, ministër, keni një marrëdhënie shumë të mirë me media, gjithmonë keni pasur. Edhe ka qenë kjo një strategji e juaj apo kanë qenë mediat e mira me ju? Jo, mendoj që nuk është çështje strategjisë, është çështja e botëkuptimit që unë kam në të ngulitën veten time. Për shkak se mendoj që transparenca është diçka që ja kemi obligim qytetarit. Unë vazhdimisht çdo herë një obligim që të jem sa më transparent. Meqense e fole për raportin e mirë me mediat që ne kam, nuk hezitoj edhe me shkruan në mediat që jo rrallëherë kanë edhe përvlerësimin e bindjen time, kanë jo çdo herë raportim korrekt, për mos me thonë tendencioz, por sido që tjetë, mendoj që në bitë gjitha, raportin me mediat duhet me pasi obligim të raport, në raport me qytetarin, për mes cilës plasojmë, pavarësisht që tash në kohën në cilën pojetojmë, mund është me pasë edhe forma tjera për mes rrjeteve sociale, por në gjithësi është një farë obligimi me qenë në kontakt me mediat, e me qenë se ra fjala, atëherë mund me ndonë një informacion me juj, që sot pashë të zonë IKD-ja, njëna për organizatave të shoqërisë civile, ka bërë monitorimin e punës e institucionave dhe ka vlerësu punën e Ministrisë së Bujqësisë, institucioni më transparent vend. Rregull. Për shkak se prej fillimit mandatit edhe vazhdoj ta them se nuk kam çka kam shefi prej qytetarëve. Gjitha çdo vendim që unë kam marrë është publik, edhe çdo shpenzim që është realizuar është publik dhe është i qasur për qytetarin, për gazetarin, për shoqërinë civile dhe për secilin që shpreh interesin të shoh. Rregull. Po më dalësh gjithëm në periudhën më të bukur të vitit, kështu që sot dhjetori, kështu që tregoni pak jeni adhurusi festave, jeni adhurusi kësaj periudhe festive? Po natyrshëm, dhjetori diku në 12 ditë fillojnë festa Këshëndella, mendoj me vitin e ri që shumicën e vendeve është një pjesë që ndërlidhje e kohës së pushimit, nikosisht është moment i reflektimit për angazhimin e gjithë secilit, për punë që i ka bërë, për sfidat, për sukseset, dështimet. Po nikosisht është edhe moment reflektimi se cilat do të jenë prioritetet dhe angazhimin për vitet që pason. Natyrshëm që ndriçimet, zbukurimet edhe festat e fund vitit na bën gjithë secilin prej nesh me undi pak më mirë. E festa ka kuptim më edhe më të madh atëherë kur ta zëm kemi edhe për çka festojmë ose rezultate ose kur e din që përveç përmbushjes ose përmbushjes së obligimeve që i ke personalisht, ke dhoni kontribut edhe për shoqërinë, këtë ras unë kam pas edhe përgjësim, po edhe fatin e madhë që t'jem minister gjatë kësaj kohë, është një përjetim pak sa edhe ma ndryshe shtesë, pavarësisht që kjo nuk lidhe domës dëshmesh me funksionin, por me gjithat është një moment reflektimi, po edhe moment ambienti është ma festiv dhe është mundësi e mirë për gjithë qytetarët po mënojë. Po. Jo vetëm Kosovë, po gjithë anë i globit. Derisa fillon të flisnim, regjia po më ndihmon me ilustru pa këtë bisedë me fotografi të ndryshme nga karriera juaj politike, por nuk ka qenë gjithmonë kështu. Po besoj që në fillimet e juaja, jo tek aspekti profesional, por tek aspekti jetësor, dua të ndalem kur ishit fëmijë. Tregom një pak, keni shumë kujtime nga fëmiria juaj dhe çfarë po bëjnë kryesisht këto kujtime? Ka diçka specifike që kishim ujtë me nda ose sa e lumtur ka qenë fëmëria juaj? Më saksisht, për deri sa fotografit do të na shoqërojnë edhe gjatë kësaj teme. Po deri te karriera dhe pozicionin e rëndësishëm tash që mbaj, unë bëj humor shpesh herë me miq, që disa për shembull janë prirur me pa vetëm pozicionin e fundit, po nuk i kanë pa ta zëm sfidat me cilat je përballë. Absolut. Çdo fëmijëri, pavarësisht rrethonave kur unë kam lindë, që kanë qenë periudha të vështira, unë kam lindë vitin 1982, normal që mbaj momente kujtime shumë bukra, sa që disa prej tyre nuk mundëm, oh, i qëka interesant. Kjo është një fotografi e nda nga copëzat e fëmirisë tuaj? Nuk e dijen nëse ka qenë publik. Po, kjo fotografi? Po të jam dikon 5 vjeqarë është vitit 1987, nëse nuk gabohem. Dhe të po vërtet kjo është pjesë e fëmirisë time, se cili njeri ndonë kujtimet më të mira. Edhe kjo fotografik, por kjo e di që ka qenë publike, është dikon vitit 2000.
nëse nuk gabojmë, 2000-2001 mundet me qenë, për ata që kanë mujt potencialisht me harru. Në kraun tim të majtë është kryetari Kuvendit Komunal të Mitrovicës, i pari pas luftës. Mm-hmm. Farrokh Spahia ka qenë një qytetar shumë i respektuar, po mbi gjitha na ka respektuar edhe neve si gjenerata të reja që ka dorë çdo herë me na dhënë mundësinë e afirmimit, po edhe të përgatitjes profesionale. Okej, okay, keni marrë shumë po besoj. Edhe po ka marrë nga përvoja e tij shumë, edhe kjo ka qenë një ndaj organizuar thellë në veri të Mitrovicës për shkak të pikërisht në pjesa e fundvitit ka qenë, për shkak se thjesht ai dënte që më qenë sa më afër qytetarëve, mund solidarizu për shkak të rrethonave që dihet e për cilët fatkeqësisht vazhdojmë si shoqëni me pas sfiduese atë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës. Kam shumë kujtime, ndoshta nga më të ndryshmet, që nga shkollimi, po përveç kujtimeve shumë pozitive, kam kaluar edhe për shumë sfida trauma. Kuptimin si fëmijë, ta zëm ëndra mjetësore ka qenë, e kam thënë shumë herë, ëndra mjetësore ka qenë me qenë futbollist, po fatkeqësisht kam përfunduar ministër. A e ke ende peng, e ke ende pik që thot populli këtë pjesën e futbollit? E vërtet, është një dëshirë për cilën nuk po mundet kurgjë me ma kompenzu. Edhe është shumë interesant, ta zëm djali jam stërvit futboll. Edhe rrallë herë shkoj me shiku dhe shpesh herë e pyes si thom a je i vetëdijshëm ti sa rëndësishme është dhe çka mundesh me përmbush ti diçka që baba jot s'ka mujt me realizu se mi jetësu. Kështu që janë disa kujtime të bukura të femërisë, po dhe disa ëndra jetësore që nuk mundesh me realizu. Por si e tashëm po du me shput, kam shumë kujtime të bukura me familjarët, me prind, me agjallart, me dajt, me gjyshrit. Gjyshrit e dajve për shkak se të shtëpisë kanë shku tepër herët. Do të thotë gjyshja e shtëpisë para se unë me lind. Por sidoqoftë jetë kur flasëm për ëndrrën time për me qenë futbollist, ta zëm ka qenë periudha mars i vitit 1999 dhe pavarësisht situatës të rëndume politike dhe ushtarakun vazhdoja me stërvit futboll. Ta zëm ka qenë një moment në Mitrovicë kur unë kthehesha nga stërvitja dhe kam jam futur në treg. Tregun që tregun ditor, po që ka qenë ditë tregu gjatë javës e shtuna në Mitrovicë. Mm-hmm. E ta zonë momentit që kam hymë anaj, kom realizua të blerjet që mi ka dhonë nona. Momentit kër kam dalë dikën distancë 40-50 metra, është vendos një prellë që në atë ko okupatore pa të vendos në nesin e qytetarëve civil. Mm-hmm. Kështu që kam kujtime shumë bukra, po edhe kujtime të hidhura. Po, po që si keni qenë si natyrë? Keni qenë shumë i urtë, keni qenë rebelë? Si u kanë thënë familjarët pas taj, si keni qenë? Kam, dhe thëtë, une kam nështë ajos cilu, po kam ndryshum në ecje siper, nona jam i ka 6 fëmijë, dhe thëtë që Fatuni ka qenë fëmiju ma i urtë, po për momente nështë, dhe thëtë që është aj që ka ma pak durim dhe raportmet e tjerët, me gjas sfidat e shumë të njetë, ka bo me evolu që, pavarësisht që në opinion njihna si natyre urdh, pret vazhdoj ose bëj përpjekje për me qenë i tillë, por me gjas në ecje si për prej fëmisë matur të familjes, aktualisht e kom hupat epitet në familje. Aktualisht nuk e keni atë epitet. Po të fëmijët e ka ndë njerë i këtë vërtyt? Jo, që të dy, unë kam dy fëmijë, dhe të të djallë dhe vajzë, dytë janë turtë, janë sjellshëm, dhe janë shumë të mirë, ndërsa unë kam qenë tepër i urtë. Nuk e di pse ju imagjinova një fëmijë të urtë, ndoshta e reflektoni shumë këtë qetësi, reflektoni këtë, ju e dini më mirë se jeni nga brenda, por reflektimin e jashtë ju pëlqeni shumë më qetësi. Unë kam qenë fëmijë shumë i urtë, madje ta zëm edhe kam mësu mirë, falem për mungesën e modestisë, ta zëm e moj mend që prej shkollës fillore deri në shkollën e mesme, për 8 vite në shkollë fillore dhe 4 vite në shkollë mesme kam qenë kryetari i klasës. Okej. Okay. Mandej në këshillin drejtues të gjimnazit, ato ku kam fillu për herë të parë me u angazhu politikisht, ka qenë vitin 1998. Kujtoj dhe të si sot, ka qenë zhvillimet, ende para zhvillimeve të prekazit, nësë zgaboj, ka qenë Likoshoni dhe Qerezi, masakrat, edhe atëherë LDK-ja si Levizje gjithë popullore, filloj përgaditjet për organizimin i proteste dhe na kontaktoj forumi rinor, neve si 3 drejtues të gjimnazit, edhe ne e bënëm një pjesë të organizimit, sensibilizimit, ishim 1200 nxënësa, edhe u bashkan gjithë masë organizimit ati proteste, prej ati momenti kam fillu angazhimin edhe aktivizmin politik.
me të cilin kam vazhdu me njëherën pas luftës, edhe sot jem pjesën ku jam. Kështu që, po e vërtet, do thët, intuita jo të vlerësimin nga distanca është i sakt, kam qenë fëmi shumë i urtë, ma dje une me munges modestie her pas her, ju thëmë edhe fëmive të mi, po edhe fëmive të familjarve tjerë, ose kur shoqë që ta zëmë, dy vite dikun kam qenë, kam ligjeru në njënën prej kolegjeve të këtu në Kosovë. Në Kosovë. Aktualisht nuk jam përshka këtë angazhimeve të shumëta, po mes tjera ju pa ta thonë studentave që asnëherë nuk baj me në shkollë fillore të mesme, edhe në fakultet që kam studiu një kësish në dy fakultete, asnëherë nuk baj me në që e kam bo një vi në ato pjesën e, dhe thëtë, ulseve, ose bankës. Bankës, edhe asnëherë nuk baj me në që e kam hudhë një leck ose një diçka në rrugë. Pas ke qenë fëmijë shembullor, shumë pedant. E kom pas princip vazhdoj me qenë, më e mend si student, a zonë. Okej. Jeni pishman pak që nuk keni qenë pak më rebel, që nuk e keni shiu pak më shumë, ose i keni qëndru shumë brenda protokollit, po të më shtu kushtimisht. Unë për të regoj qëfare kam qenë. Po. Qenit i ri, i takon edhe i ka hijek her pas era me qenë rebel. A da edhe pjupis? Rebel kam qenë, kum fillu rebelizmin ma shumë në kur kam fillu ma aktivisht mu mjerë me politikë. Rego. Dhe thot, kjo edhe për dikan ka qenë e habitshme se si kjo personi i natyres u but, edhe që e ka pas një mirësjele, ka dit her pas here me qenë rebel në forumet a zonë, kur është vendosu se është diskutu për qështet caktuara. Dhe të shumë kush e ka imaginu, i është dashë diqka si një transicion, ose si me quj, dhe të një ndryshim në personalitet. Kështu që kam qenë shumë natyre urtë si personalitet, si fëmi dhe si ri, po në momentit caktura, dhe të kam ditë edhe me shpërthyjë. Ato shpërthimet kanë qenë të e për trolla dhe kryesisht për diqka jo në aspektin personal, po për një proces, ose për diqka kur edhe reagimet zakonisht i kom pas, kur kom vlerësu që dikuj për i bëhat e pa drejt, ose diqka... Edhe për se kërës keni qenë knaqë me një finalizim, qërës e keni paramenduar? Ose një objektiv, ose është e vërtetështë. E tash njët, shumë herë kom mendu që kom pas një... Ta zonë, ka qenë periuda, unë kom fillu mu angazhu në autotetën, ka qenë periuda dikun rrëdhë vitit 2019, kërësisht. Kur mas 20 vite angazhim politik, unë kom fillu me hi një farë terapiju, në thonë, me vetë vetën, për me elon angazhimin politik. Qëse? Për shkak se për pjekit e mija, për me demonstru diqka të mirën, nuk haske në kuptimin e mirë kuptim. Ta zonë, në ish subjektin politik, ku isha vazhdova me u futa në një cikl të përplasit, edhe nuk arrisha nësë në njërë me kuptu pëse mundet mu barikadu një grup i individve për cilët i ditë e mija politike në nënkuptojnë që në edhe interesin e tyre politikë. Po kishte vetëm një refuzim a priori për nevojnë e disa reformave. Dhe, por si do që tjetë, e curia më ndej ndryshoj në momentin, po mënoj, këta nuk e këmë bo publike asë njëherë, që thjesht e këmë pas opcion dikun për një vit me pauzu politikisht. Përshka këse vlerësova që si kur këj mundi angazhimi jam nuk dhe ta ketë një rrugë ose është i predispozumë që me dështuën mësë me o njëherë një pozicion ku muna me demonstru vullnetin edhe mbi gjitha ato që unë e them dashnin për vendin. Se nuk jenë të pak të ata qytetarë bashkëpunëtorë që unë pysin se ku e merë energjin në punu mas orarit punës gjithë dit, ose... A është e lëdhshme? E hiq nuk është e lëdhshme, sikërisht. Përshka këse nuk është e lëdhshme punoj gjithë dit mas orarit. Mas emisionit unë i kam edhe 3-4 takime tjera të karakterit punës. Ma ndej disa kolega të... Disa ma thëj me humor, po me një dost humorit që ka edhe Po, blejta, tuk esh të ngjesh. Po, tuk esh të ngjesh. Nësa për tyre më thojnë, a ka mundësi me dit qëka duhet me dërmarë në njërë që ti me koni ljumëtur edhe i knashur me punën të. Jam ambicios, kërkojnë baza ditore shumë, po personalisht angazhohna. E thamë vazhdimir që para dite kër shkojnë ministri jam i pak knashur me administratën, mas dite me kabinetin, kejtë në bramë jam i pak knashur me vetë vetën, se menej që ku mujtë me dhonë ma shumë. E tash, është edhe fati. Por mosu bë shumë i fështirë në vetën tënde. Amerikanë tojnë don't be hard on yourself, kështu që mosu bë shumë i fështirë në vetën tënde. Jepje vetit edhe pak, ndashta këto këshilla që t'japi njerëzit, kanë pak të drejta? Jo, kanë të drejtë, po... Mendojnë që kanë të drejtë? Beta pa e përfundua këtë pjesën. Këtë pjesë asaj që në nuk ndi lodhje.
angazhimit e primam, për cilën fatkeqësisht po i hyn hakt shumë të madh familjes posa qërësh fëmijëve. Rregull. Po këtë ky veprim edhe angazhim është në funksion për shkak se unë e du shumë Kosovën. Okay. Edhe mendoj që jam me fat që fal Zotit, kam arrit në pozicionin e ministrit, e më duket mëkat i madh në rase nuk e shfrytëzoj çdo ditë me dhon më të mirën. Tash vërtet që her pas herë ndoshta edhe i hin hak vetvetes për shkak se e bëjnë një farë nëse guxojnë me qujt në nënvlerësim të angazhimit tim, por megjithatë ta zëm në rase e shoh rezultatet e angazhimit tim prej jam gati 3 vite ministër, po sa qërish rezultatet e këtij vitit janë vërtet janë inkurajuese dhe më bën më një krenar për shkak se ta zëm nuk është pak që mbrenda vitit me i siguru vetëm buxhet jashtë buxhetit të Kosovës, konsoliduar buxhetit të Kosovës nga partneritetet, nga vizitat e ndryshme që kom realizu, mbi 26 milion euro që do të vinë investime në sektorin e bujqësisë për qytetarët dhe për fermerët. Ta zëm kjo është vetëm njëra prej 50 rezultateve tjera që i kemi arrit më në një viti. Okay. E kjo në natyrshëm që të bënë mirë edhe është një satisfakcion edhe shpirtëror. Edhe një përmbushje në funditës. Edhe një përmbushje. Ju e bona për një farë halo pashku të fundi vitit, e bona në kitë pjesën e përmbyllës, për shkak se ta zonë vetëm nesër është një ditë shumë rëndësishme për sektorin bujqësisë, për shkak se do të alokohen plus 12 milion euro sektorin që unë udhëheq, për të përfundu vitin fiskal pas një obligim financiar që është tepër rëndësishme. Kështu që nuk bona kitë përmbyllë editorën, vërtet fillova me bo përmbyllën vjetore, po në ndërkohë më kujtu që edhe nesër më është shumë rëndësishme. Në rregull. Falem pak për temperamentin tuaj dhe falem pak për qetësinë tuaj, nuk kam një pyetje shumë konkrete, çfarë ju bën nervoz? Qoftë edhe profesionalisht, qoftë edhe personalisht në bazat ditore në këtë Kosovë, si qytetari i këtij vendi, çfarë të bën nervoz? Ose çfarë duhet të jetë diçka që të bëj ty nervoz? E para nuk është që bëna nervoz shpejt, atë ta kuptojmë se është shumë rëndësishme. E mbaj qetësinë në dozë të madhe, nuk më pëlqen ose mundet me kanë indikacionin i nervoze kur shoh abuzime në pozicion të caktuar. Okej. Kur shoh neglizhencë dhe mospunë, edhe kur shoh që thjesht dikush ka tendencë për me minu punën, rezultatin, afinitetin ose diçka të mirë që është në interes të përgjithshëm shoqëror, ose kur dikush ta zëm ka dhe prirje me të hyjnë në aspektin personal. Në çështje private ose diçka që nuk i takojnë. Edhe në çdo të disa prej tyre raste, ndoshta ka edhe në një tjetër. Po. Nervoz bona edhe kur hupun futboll, do zon, po. Okej. Që nuk do të thotë kur jas më u parë në një situatë ministrin Peci nervoz. Po besoj që nuk janë shpeshta si situata. Nuk janë shpeshta. Okej. Po nuk ka nervoz të mirë. Rregull. Pa dhe mirë është, jeta është e shkurt, mendoj që duhet me tentu gjithë se cili prej nesh me e shiju më njërën matë mirë të mundshme. E nervoza nuk është diçka që i kontribuan asë shëndetit të individit pas shëshnis. Po me gjithat janë probleme me cilat, okej, okay, nervozën bënë edhe trafiku i ngarkumë, se harrohëmet. Nuk përjashtohën jasë jo, fatkesisht. Nervozën bënë edhe cilësia ojërit në Kosovë, fatkesisht. Okay. Që është bringë edhe preokupimi gjithë se cilit të nesh. Shë që... Tregon pak qëfar dëgjën nga muzika? Muzikë ndëgjëj shumë. Nuk di ndë një zhëndër përveç të alavan që nuk e ndëgjëj. Okay. Nuk ka zhëndër muzikor që nuk e ndëgjëj. A dëgjën një hip-hop? Po. Rap? Ndëgjëj hip-hop, rap, edhe rap ndëgjëj ma pak, ndëgjëj rock, okay. Pop, dhe të gjitha zhëndrët e ndëgjëj. Madje, shumë roll, po edhe kong patriotike her pas here, po se qërish kur ndikohme për shumë prej festave caktume, ose për vjetore caktume, dhe të ka nëj moment që edhe nëj kong e mirë me qifteli ose me sharkë një pëlqen. Kështu që madje, me më thonë të drejten, kur jam me dikan tjetër tash, okay, jam minister, shumicën e kohës jam me... Me dika, po. Me shoqërues, me dhe të ata që drejtojnë automjetin, po kur jam vetë, terapia me e mirë, dhe të është muzika edhe... Jam shumë kurioz me ditë kur jeni vetë, playlistën, që e keni me këngë, e, nuk kom diçka ndonjë... Ka mix genres apo preferani jo, që... Jo, kom, ka shumë mix, është okay, tepër, dhe të është tepër mix. Ta zëm, ato kote fundit nuk pe i bëja zvetë, për në kalume një këmbo. Okay. Ta është kërësi shëqërus, po duke diskutu për shamën për
për pjesë të caktuar, do thotë varion. Shumicën e kohës më shumë dëgjoj në gjuhën shqipe, her pas here më pëlqen edhe ndonjë gjuhë, po mënoj edhe këngë gjuhë angleze ose edhe ndonjë gjuhë tjetër që nuk e kuptoj krejt, po shumë më pëlqen pjesa e melodisë. Do thotë ajo është një far orkestrimi instrumental. Orkestrimi instrumental është diçka që. Ka ndonjë këngë që ia urrën qetë trupin ministër? Që përcjell ndonjë mesazh, ndonjë këngë e cila është mbase edhe vjetër, mbase edhe e re, me një tekst shumë domethënës që ju emocionon? Treja ti ndëgjoj, po her pas here prirja e më është më shku me ndëgju do këngë që janë më të vjetra. Ta zom, tash nuk di cilën me e thonë, po... Thuma një këngë që ndështa ju emocionon, nëse që bartë një mesaj, që o patriotik qoftë? Ka shumë, po ta zom, mbra me kom ndëgju vetën, isha vetën veturë dhe në radio ishte. Do thotë të zonë ishte një kongë e Shkorpionzve, që është aja Follow the Mascard, Walking, që është titulli asaj? Follow the Mascard... E kam parasysh, po, përbes nuk po mundë me e plëcu. Nuk e di sakë cilë është titulli, po e di që Listen to the Wind of Change, e gjitha. Ta zonë, Wind of Change ka qenë bromi njëra për kongëve që më ka bo me angrit zonin, me të male, edhe po ka dhe kong tjera, në të zëmë. Okej. Ta është fundi, natyrshëm se cilit për në arsheth konga, edhe është një, du me ndome një sekret, shumë interesant. Hajde, lutëm. Dikon ka para tre muish që në vetur, bashkë me djallin, dhe thëtë, ishte konga Shkurte Fezës Mura Fjallë. Edhe një alëshova pak zonin, djalli jem, ka është shumë talent për muzikën, së kom heq, u habit e lëshuva pak zonin, veç, dhe thëtë, nuk kom vesh heq për muzikën, dhe për e du shumë muzikën. Okej, jenë një dëgjuës profesional atë. Po, profesional, së mund të thëmë, dhe thëtë, dëgjuës i pasionumi muzikës. Okej, në regull. Po, vesh për muzikën nuk kom asë dhëtë me bo përpike. Në regull. Dersa, djalli jem është talent shumë i madhë, kuptimi nuk e di, pak është faj dhe joni, tash jem me gjosë. Është që është e ditës kërë dhe e dërgojmë në do një shkollë të muzikës, edhe një rekomendove e thashtë qërë kjo është njona për i kongëve, ta zonë në rastet e arritë me qenë futbolist, ku ti mund është me ndëgju edhe me të nxallë ndjenjën emocionit e dashnisë dhe sakrificës që popli unë dhe vendi unë ka bo për lirin e vendit. Edhe para do dita e më pyti mu e pse babë tha e ke di që ta zonë Tiran atje, kom e kon një kongë ku e këndojt në gjithë stadiumi. Okej. E thashu se kom ditë, po si kur e kom di, ta zonë që është njënë për i kongëve që është... A e keni ditur me të vërteta, po jo? Ja, jo, se kom ditë, do thotë, ka qenë vetëm rasi, po koincidenca mande që ka pasu mas në dikun dë muajsh, ka qenë te për interesante, djali... Me Shkurte Fezës në stadium? Po, djali me ndonë të mande, me qenë se jo minister, unë muna me posë dhe informaciona. Du me ndodhë, dhe thotë, nështë nuk e di sa është korrekte, përshkak se djali em është i vogël, i mitër, ka vetëm 12 vjetë, po ka qenë shumë interesant se edhe për i ti kërkoj shumë, është tip që e donë ma shumë pjesën e teknologjisë, mirë është edhe ma matematikë, shkencët shëqërure nuk është që i ka afinitet, edhe deri sa unë e bëjsh a kërkesa që me qenë maj mirë në shkollë, me mësu ma shumë, me pasë rezultate ma tjere. Si shdo për në qasë njërës është mjaftushëm i knoqër. Aj, dhe thëtë, e bardhë ke mohabet një rrëthmësime të këfutbolle. Edhe thash, deri sa këthejshme për i stërvitje, i thash që filluva me i bo vretje në disa veprime gjatë stërvitjes. Edhe një moment kër u stopu, dhe thëtë, me argumente, eliminesha mundësinja të regëjshat cëllat ju në dopsit, pikat e dopta, po duke e përmena dhe të fortë, se s'do të me dekura ju. Në një moment, tha, hajtë babë, tha se kena më rri bolta ti e bu minister. Shua? Kështu që, kështë qështje ambicis, kështu që nuk pëm kujtu dhe do një kongë të tërë, ka shumë, me përbes lista është tepër e gjotë, nështë është një qinë kongë që, po më pëtazom, thash, e kom një diskutim me disa shokë e meqët me i, kur flasëm për shamull për Rokin, në thamë Rokun, thamë që Roku ka lidhë Mitrovic në qytetin tim. Ta zomin dëgjë edhe Kong të Rokë, ndëgjë prej Hakimisinit, ma ndëgjë edhe Ten Ten, pavarësish jaj sot
Okay. Do të të kthej në retro. Po nga të rrit, më përmend dikon për këto retrit. Aktual janë Yll Limani, janë Dafina Zeqiri, janë disa emra shumë. Për bes janë sukses shumë momentalisht. Për bes dy emra përmane nuk po fut në më gjatë, dy të janë fantastik. Në rregull. Edhe janë vazhdimisht në listën e okay. Në listën e këngëtarëve që ta zëm edhe Dafina dhe Ylli janë prej atyre që vazhdimisht kanë top hite që kudo okay. Këtë gjindes, çdo radio që Elshon do të mundosh me gjetë. Edhe mendoj që në gjithë trevat shqiptare jemi shumë mirë me muzikë. Jemi me muzikën jena number one. Okej. Okay. Ministri është bërë shumë si pyetje, është diskutuar shumë rrjetet sociale, çështja e mbiemrit tuaj. Okay. Unë dua t'ju pyes, edhe njëherë. Ju gjithmonë keni qenë paqe me mbiemrin tuaj, por publiku s'ka qenë. A është sot, a ka ndryshuar pa kjo qasje, sepse në periudhat në ndryshme kore keni bërë dhe reagime? Ju ka penguar madje mënyra se si? Jo, mund nuk më reagon, nuk më pengon hiq. Për kundër, Azib Bilen, një ekspert i fushës PR-it, më ka thonë që kjo të kanë ndihmuar në karrierë. Po çështja është, kom reaguar në momentin kur kom pa që ka një tip të bullizmit për fëmijët e mi në shkollë. E ato është pak problematike. Për shkak se në rastin çfarë do forme, dikush i bullizon fëmijën për çështën e mbiemrit për cilën për neve është këtë normal. Ta zon mbiemri peci Mitrovica është mbiemri më i shpesht. Në rast se edhe këta kam kuptuar rastësisht, jo pse kom pas ndaj fare interesimi. Ne jemi tri fshatra prej nga bura mbiemri peci Mitrovica, dhe është Boletini, Zhozha dhe Rahova. Po në Mitrovic, në çdo rrugë, rrugicë, në çdo objekt, në çdo ndërtesë është e pamundshme pa e has mbiemrin peci. Është tepër i shpesht edhe reflekton si shumë normale. Okej. Kjo është bërë mandej si mem, si batut, momentin kur unë kam qenë një intervistë. Intervista e famshme, virale, senzacionale. Virale, senzacionale në RTK edhe mandej, nuk e di, kam përshtypjen që ta zëm Gjevdet Peci është boksiri. E kemi pas kushëreja, i ka dhonë një intervistë diçka për qëtë pjesën e mbiemrave karakteristikë në Kosovë. Edhe ndoshta ai ka paraprisë, ka qenë një farë kronike mes e cilat janë mbiemrat më karakteristikë, edhe aty në mesin e tyre ka dalë mbiemri Peci dhe Luci. Okay. Edhe tani ajo ka pësu me një lapsus të një gazetarën në RTK. Okay. Tash, me qenë se emisioni është për shtu ma shumë për fanun, e për du me shku disa fragmente. Hajde, lutem. Që menaj që kanë qenë interesante. Ta zëm, momentin, kur do langë prej studio, e di që person i parë që më ka kontaktu, ka qenë Indiri, që para 3 dite mbushi 6 vite që ka ndru jetë fatkecesht, aktori Blerim Peci. Edhe ai ka pasur afinitet jashtëzakonshëm për humor, po edhe ai do thotë e bënë një humor me mua, tash me gjithë tregojsha se çu ka ndodhur një ngatrim i mbiamit. Nuk i do kë shumë interesant, po në një moment dikon ka qenë mbrëmje vonë, dikon nëse mundem me thonë orat 23:30 ose diçka, ku një fan page që personi që e ka mirë mbajt në atë kohë dikon vitin 2016 i ka pas rreth 400 ose 500 mijë followersa. Edhe në një moment e ka lënsua ta, tash mu më ka kap gjumi, kur jem qut nesër men, tash për mu nuk është rrisi, dikon në Facebook, në ditë kom pa që i kam Gmail, i kam 4.000 mesazha pa lexu. Okay. Facebook i kam 17.000 pa lexu. Edhe nuk është habi në rrasë e shra me qindra e mira SMS-a që më vinë, po në atë kohë nuk kam pas njohje prej publikut, edhe kom pa që në të gjitha rrjetet Viber, WhatsApp, Facebook do thot ka pas me 100-200 SMS, edhe unë krijova përshtypjen që më ka prish telefoni. Çka ndodhi gjithë kjo? Edhe kur u futa e pash do thot atë pjesën e videos. Okej, okay, vazhdojnë disa qytetarë. Disa qytetarë në kuptimin i bën me qesh ky fakt, po për ne është këtë normal. Ne nhihemi krenar me mbiamin që e kemi. Kjo është më e rëndësishmja. Kjo është më e rëndësishmja. Ministër, po, e di që do thot është kjo, do thot e pashmangshme, po. Oh, okay. Ka ndodhur ajo tash. Shumë e vërtet. Se sa herë shohim se kletosen shumë për gazetarin që është kolege e imja. Jo, unë sinqerisht. Po, në të njëjtin kohë mund të jetë edhe e kuptueshme. Okej, okay, ato reagimin interneti e bën veten, rrjetet sociale e bën veten dhe skeç ju shindal. Po eci pastaj kështu që e keni marrë me shumë sportivitet dhe mbët shumë çefi. Jo, unë kam shumë me shumë sportivitet, po zëm disa prej aty në që okej, okay, janë disa që kur tentojnë me bëni farë për qeshje ose diçka të asaj natyre, dhe thot i drejtojnë një me mbjamin që kam për me një tjetër,
Ade nuk është diçka që mundet me pas ofendim, se ka edhe mbi emnat e, do të thotë, mbi emnat e tjerë të tillë. Kështu që është për neva shumë normal, unë edhe më ndaj që kjo do të thotë është diçka që te i kalohet, po në fazën fillestare ka qenë fani posaçërisht për gjeneratat e reja, po më shumë e kam ndoshta on me reagim. Duke tentuar me përmirësu kolegën e juaj për të cilën nuk duhet me gjyku për shkak se absolut jo, andaj do thash. Se lëshimi, gabimi është njerëzor edhe do të thonë nuk është dashur me ragu. Se përmirësimi juaj e bën ende më magjike. Jo vetëm përmirësimi jam, po edhe do të thotë ajo pjesa e pamjes në fytyrën time. Që jam bërë krejt bashkë. Unë isha mes një të qeshur edhe mes një situatë pak si okay. Si kletëshme, e tani ka bërë shumë fani, po në regullë letë qeshën qytetarët me. E rëndësishme që e kom bërë popullën e Kosovës me qeshën. Kjo është diçka okay, që keni marrë. Që është ondër të zove një humoristi ose... E lërëm më një politikani. Ministrë, më prita që pokaloj mirë, për nuk prita që pokaloj kaq mirë. Edhe më bërë shumë qefi që merë dhe sot në studio dhe shpesoj që u relaksuat të dhe ju, po edhe publiku me këtë intervjistë studio, kështu që farëm djerë shumë qeshit. Knasi edhe për mu, me të thonë drejten, nuk kom hezitu me ardhë. Është kesë ndështë ta me thonë për juve dhe për studion tuaj televizive, për shkak se në këtë kone në asë njëherë nuk jam të shvija. Ose nëse muna me thonë 90%, kështu që nuk e disha formatin e emisionit. Po, ma transmitu në ekipa, më thanë, minister, është momenti kur ti duesh me dalë, jo vetëm për debate tashpëra politike, po me dalë me full pak edhe për jetën edhe për pjesën kështu ma fane, ma qëllë, kështu që falenderit për ftesën, ishte knaqësi, as më tepër kur theti, prita që po kaloj mirë, unë supozova mos po kina e vlerësim tjetër, po kjo shumë mirë, për mua është shkëlqyeshëm. Faleminderit shumë.